pikërisht ndahet nga jeta kreu I Partisë Demokratike në Sarandë. Kryetari I Partisë Demokratike në Sarandë, Hariz Mema, ka humbur jetën si pasojë një ataku kardiak. Ai është gjetur pa ndjenja në fshatin Qasht dhe është transportuar në spital ku dhe ka ndruar jetë. Mema drejtonte prej 8 vitesh Partinë Demokratike në Sarandë. Ai ka qenë po ashtu dhe antar I Këshillit Bashkiak në qytetin Bregdetar. Pas lajmit I hidhur ka reaguar dhe deputeti I Partisë Socialiste Alket Hyseni, I cili ka shprehur ngushëllimet për ndarjen nga jeta të Memës. Lajmi I trishtueshëm për humbjen e jetës të zotit Hariz Mema, një qytetar I mirë I Sarandës, një familjar I shkëlqyer dhe një veprimtar politik që me politesë dhe shpirt demokratik dha një kontribut të çmuar për qytetin dhe zonën tonë. Marr pjesë në dhimbjen e familjes të shokëve, miqve, patriotëve dhe antarëve të Partisë Demokratike të Sarandës, shkruan Hyseni në rrjetet sociale.